Nuk jam kancelari i Gjermanisë, se e kam dëgjuar edhe ca i thon pse kancelarisë, dhe po si më do dali kancelari i Gjermanisë të shkojë të kontrollojë çfarë do të bëjë. Po ju si do dali presidenti i Francës? Do të ndryshoj unë këtë punë, 10 ditë tani vetë këtë punë kshu e bën, kshu i bën gjithë punën në këtë vend punë atende. Tani, për pandeminë ju zoti kryeminist, për pandeminë keni marr 500 milionë euro borx? Po patjetër, kush problemi? Ja, të themon. 170 milionë nga FMN. Në prill, 2 herë nga BE, 50 milion në mars dhe 180 milion në korik. Në fund morën 100 milion nga Banka Botërore, në tetor. Po, pa tjetër. Tani pra 500 milion. Pa tjetër. Njëzve ju pagove 130 milion, gjithsej. Ja i ke dhënë dhe Ministrisë Shëndetësisë 20 milion. 130, 150, ja po lem dhe edhe 50. 300 milion nuk ku janë. Pse su përdorën për pandeminë? Se për shembull 100.000 biznese, për shembull, ti mund të jepi 1.000 euro. Pse hyni në këto? Ju kam thënë 100 herë. Mos hyni në këto, se nuk... kur hyni ju në këto, gjithë ju që merreni me këtë komendet ekonomike, pa qënë brënda këtyre... E, unë kam thirë ekspertizë që... Ja, të themu një minutë. Po ma kundështof, te? Sa të më thua është këto gjera, që ti zdi, ose më thua, mos zdi. Nuk intimidojë mund nga kjo. O, shiko, asun zdi, por unë mësoj. Mësoj. Atëre si e di ti? Se unë nuk jam ekonomi. Ta shpjegoj. 300 milion nuk të dalë. Po këtë më shpjegoj. Pse do të shpjegoj gjithë? Do ta shpjegoj pra. Jo, po të them se ti të pyetë një kolegu im për GDP-n dhe kom pa në dinjë. Thoni GDP-n tonë. Thoni gjysmë të vërteta, cilat pastaj janë gjithë. Atëre cila është e vërteta zonë kërmisë? E vërteta është kjo. Dhe unë them tregjem. Sepse jo, është me rëndësi, është me rëndësi që duke qenë se diskutohet shumë borxhi, do më jepni vetëm 2 minuta. Ne e morëm vendin me i borç 74% në 2013. Do ta kemi një pyetje vetë këtë, mos e konsumosh. Më lëri një minutë. Po flasim për. Jo, po ta them tani. Një minutë po ta them. Po e kam pyetje specifike. Po një minutë se më the ke marr borç për një minutë. Ke marr borç për pandeminë. Po, më po. Do ta përzihesh me borxhin tjetër. Po më lër, më se 2 minuta, 2. Po atëherë po të them këtë, që 300 milion për se i përdore, 200 i përdore, zdo të të gjosh për borgjin, se për borgjin për flasin, për të alitë ndryshe. Ne, nga pandemia, kemi marrë një goditje, dhe tërmeti dhe pandemia bashkë, po pandemia ishte katastrofë, kemi marrë një goditje, nga pandemia 700 milion. Si e kemi marrë goditje 700 milion, e kemi marrë në të ardhura. Pra ne në kanë rënë të ardhura 700 milion. Të ardhura e shtetit më. Privatit. Po të ardhë dhe shtetit, më të shtetit. Të kujtë shtetit, më, qarë biznesi? O, zëtri, edhe njërë tjetër. Të kujtë? Po, a unë bëllë gjithë dunjaja? A ranë gjithë aktivitetet? Ra 700 milion të ardhërët tona. Po si, pagove njërës dhe? Pagove bizneset? Po se qa bëmë në? Kuk pagove bizneset? Si mos pagon në biznes? S'ke pagon, po ti ke pagon. Por ne kemi shpëtuar, ore shikoj, e kene raport, jo gjokon. Unë ta thash ke pagon 130 milion. E kene raportin e Bankës Botërore. Ore, ka marë shifrat saka. E kene... Deklaratat e tua. A do më lështë... Po ke pagon 130 milion, pra. Po a do më lështë tja përgjigjëm. Po përgjigjë po 2 minutë... Banka Botërore thot, qeveria shqiptare shpëtoi 50.000 vënde pune. Diti këta për. 50.000 vënde pune me kishë shpëtuar ne. Me pikërisht me këtë që kemi bërë. Po pra, dhe për këtyre u pagove 130 milion euro. Po jo mëse e bën logarin nga bimë, e bën logarin. Po si të, më bëjtë ndryshe pra. E bën logarin nga bimë. Ore nga 500, 300 ku janë. Sepse kemi bërë, kemi bërë. Ke larë borgje tjera, ore më kështë larë borgje. Ore kemi, more kemi falur, ne lam gjithë ato. Kujtë i falur, 200 milion më gjithsej po themi. 300 ku i ke. Po jemë po të i them, raportimet që bën keveria. Por indërtimi, por indërtimi. Po s'ka lidhje me pandeminë. Si mos s'ka lidhje. Lekët e pandemisë i ke përdorë për indërtim? Por edhe njërë. Po ke 1 miliard e ca? Por e zotri. Jo më jo. Jo më jo. Po jo, pa tjetër. Po ke 1 miliard e ca? Po 1 minutë më. Nëse ti lekët e pandemisë i ke kaluar në indërtim. Po si janë lekë pandemia ato më? Ato është një borx që është marrë për shkak të rënjes të ardhurave. Me ato të ardhurat do financoj rindërtimi, do financoj lufta kundër armikut padukshëm, po patjetër, si, çdo më thën lek për pandeminë. Jo, më jo, kemi marr borx për pandeminë, për mo 500 milion. Mor na kanë rënë të ardhurat. I ket firmosur zotri. I ket firmosur. Edhe po pra po në kushtet e pandemisë kanë rënë të ardhurat. Kushtet e pandemisë. Dhe rënja të ardhurave do të balancohet. Po, i ke shlyer pra 130 milion. Mor zotri edhe një herë tjetër. Rënja e të ardhurave, sepse ne e kemi financuar rindërtimin që shifni ju tani, përjashto lagjen në këtë kurbin, njërën lagje, atë lagje që pëndërtojnë Turqit, të gjithë të këtë tjetë e kemë financuar me para tona. Tani kanë filluar financimet e Bashkimit Evropian për shkollat.
shkolla që keni parë, shtëpitë që keni parë, i kemi financuar ne. Si i financuam? Dhe vazhduam, dhe ne morëm borxh, por ne nuk ulëm. Pra shumë bukur po përgjigjesh. Dhe ne nuk i ulëm shpenzimet. Në për pandeminë thua unë bëra shkolla. Mor zotri jo për pandeminë. Po për kë i bëra? Në kohë pandemie morëm borxh. Morëm borxh për të vazhduar të shpenzojmë në programet tona, po patjetër, po kjo është qëllimi, po si morëm për pandeminë çaj bëjmë. Jo, mor, jo, sa të mbyllim bizneset. Ti duhet të jemi para bizneseve siç i dhanë në Shtetet Bashkuara, siç dhanë. Dakor. Deshë përgjigje nga unë ta dash përgjigje. Kjo është, okay, është, okay. Është kështu. Faleminderit. Nuk është kështu si duati, sepse nëse ne do merrim 500 milion. Po sigurisht më këtu. Ja, që ne do merrim 500 milion dhe do i merrim nga borxh dhe do ja hepnim njerëzve, ne sot do ishim në grop se nga do vinin të ardhurat e tjera. Si do i mbanim në punë njerëz të tjerë? Si do ti do kryerim gjithë ato procese të tjera? Si që nga këtu? Do i merrim 500 milion andaj do i hepnim këtej. Po pastaj, po 700 milion që gropa? Ore, ardhura... Gropën e kemë të madhe se 700 milion ditë. Ta themu në poshtë. Unë gropën e kam. Jo gropën tënde, po jo, edhe asnjë. Unë gropën e kam, unë vetëm lopatën, lopatën e 25 prill, lopatën tuaj. Gropën, gropën, lopatën e Andi Bushatit të Fatos Lubojës pres që më mbuloi në grop. Gropën e borxhit është tjetër, më nuk është aty me 27 milion do të këndonin gjithë shqiptarët. Po flasim për këtë. Do të dëgjosh për borxhin tani. Tani të dëgjova për këtë, jo do të pas tërmetit të vitit 2019-ës, premtuat që brenda 31 dhjetori 2020, mbi 80% e familje që kishin humbur banesat, do hynin në banesat e reja. Sot, sa përqind kanë hyrë në banesat e reja? Mund të na thoni, zoti kryeminist? Edhe njëherë, kur e kanë premtuar këtë? E ke thënë që pas tërmetit të 2019-ës, ju premtuat që brenda 31 dhjetorit 2020, exact. Tani jemi... Je shumë i saktë. Ha? Je shumë i saktë. Mbi 80% e familjeve që kishin humbur banesa do hynin banesa të reja. Është shumë i saktë. Sot sa përqind kanë hyrë në banesa të reja? Por një kujtesë. Ka një por. Po, sepse mes premtimit tim dhe 31 dhjetorit ndodhi diçka. Ndodhi diçka. Ra virusi. A kuptove? Domethënë tani bashko këto dy tani dhe del kur të duash, del kur të duash. Jo, dal kur duhet ta them, do ta them tani. Por ti del edhe pa i bashkuar këto, se ti je mjeshtër. Më lëre të ta them. Po un po them. Sa përqind ka hyrë? Më lëre të ta them. Mirë, mo thuaj përqindjen, nuk po i nuk ka hyrë 80. Di të ta them me përqindje sa kanë hyrë me. Po thuaj kanë hyrë 30. 40. Po sepse po them ke statistikat e. Jan dinamike dhe nuk i kam të fundit. Di të them këtë që ne kemi 4500 shtëpi individuale për të ndërtuar deri në fund të këtij viti, domethënë brenda këtij viti, dhe kemi 12.000 apartamente për të ndërtuar dhe për të dorëzuar deri në periudhën e parë, 6 muajin e parë të vitit tashëm, këtë ditë. Janë 28 kantiere infrastrukture sot. Se është bërë një përmbysje jo, totale. Këto ti mua, këto janë. Jo, më mbush me një po, më vënë djelë kur duesh. Dhe po, mënyra se si delë ti nga të parakalimin që bënë, me Arbenin dhe me këta që vrapojnë, takoni familje dhe gjithë. Po, patjetër. Bileti mjera... Po, disa familje takoj unë që ti nuk e shikon fare dhe ju nuk e shikoni fare dhe s'dalin fare në televizor. Merion Velin. E disa familje takoj unë që s'dalin fare në televizor. Dhe si shpëtimtar, ore. Po çfarë shpëtimtar? Çfarë shpëtimtar? Pse si shpëtimtar? Presen në fund fundit lekët e shqiptarëve se borxhi e ke marrë ato. Ah, se shikoj këto. Se të kujt janë ato moti? Ti nxorë nga xhepi Merion Velin. 1 minutë, 1 minutë. Po. Më pëlqen kjo sepse e thon shumë njerëz. Po, vjen me thon shumë njerëz, po tash që kur është krijuar, që kur është krijuar shteti, jo shqiptar, po shteti në botë, është krijuar për të administruar lekët e qytetarëve. Unë nuk di të ketë në një shtet ose në një qeveri që nuk ka këtë detyrë. Dhe lekët e shqiptarëve, 1 minutë, 1 minutë. Dhe lekët po thua gjën më të drejtë në botë. Po. Po është një gjë tjetër kjo. 1 minutë. Dhe lekët e shqiptarëve administronin dhe ata që ishin para nesh. Po jo që nuk i administruan, po i lanë tërë shqiptarët pa lekë, se i gjuan të rapushi. Po si tani? Po kjo është dallimi. Po ti mund të marrësh edhe të Amerikën me zonë. Do blesh të flas për borxhin që të kuptosh një tjetër gjë të rëndësishme? Po mbrim aty më, po mbrim. A do blesh? Po ato mbrim dot. Jo, do më, po... se lekët e shqiptarëve, ti më thon se po do të mbarosh për këtë pikë të tërmetit. Po çfarë të mbarosh? Edhe kalojmë te borxhi. Ta dash pra, ta thash për gjin për tërmetin. Po ku ma dhe motis më thesa? Ta dhash për përgjim. Ure ti vrapon në kjo, atër ti bëke spektakl, se ti zdinje sa përqin. Ke ndërtuar të datën që ke thënë 80. Të vra pandemia, do me thënë ty po të bjerë një grip tjetër, ti zdërton asgje. A, grip, mirë, dakord. Po, më vjen kejtë, në regull. Më zëtë kërë ministrë.
Dhe del pas me Erionin. Kjo të vjen keq fare, po. Jo, më del me Erionin, pastaj dhe sikur keni nxjerr parat nga xhepi juaj, po parat si publike. Po jam shumë krenar për punën që bëjmë ne me parat publike. Patjetër dal, sepse jam shumë krenar për punën që bëjmë ne me parat publike dhe jam dhe nuk jam atje si çlirimtar, po jam atje kur më shikon atje, jam i lumtur kur shikoj ata njerëz që futen në shtëpi dhe që futen në shtëpi më të mirë se ajo që kishin dhe që kurrë nuk do ta kishin bërë dot shtëpinë nëse ne nuk do të kishim bërë diçka tjetër, se kemi bërë diçka tjetër ne, që s'e ka bërë asnjë vend në ato praktika që ne njohim. As Turqia, as Italia, as Greqia që t'ja u bëjnë shtëpinë nga e para, t'ja u bëjnë falas pa asnjë ngarkesë, pa asnjë lloj kredie, as të butë. Ora, ai shtëpisa ke bërë ti i bën more. Po se ti s'më jepshi më atë. Ai shtëpisa kanë bërë. Po mo. Mund t'i bëj dhe Luksemburgu që është me 50 herë më vogël se ty. Ore disa Ore sa ke bërë, po të them shifrë. Ore dhe një, tani po më kërkon përqindje të totalit dhe nuk e kam sot. Ore në ato 100 që shkon ti, s'ka gjë më të bukur, mo, atje ku vetë ti. Atje ka shkelur Zoti, ka zbritur Zeusi, dhe ja ku është, ja ku ke, futu aty, i thua të gjitha. Por po them sa, sa përqindje ke bërë. Po ta jap përqindje ta marrë tani direkt informacionin, ta jap përqindje, po patjetër, se kam në dinamikën e... E pra se ke, këtë që duhet. Morse kam dinamikën e dy javëve të fundit, po të them çoft përqindje tani çfarë. Para dy javëve sa përqind kishe? O zoti i madh. Se kam dinamikën. Po s'kem dinamik fare. Se ti ato që i bën, i shet e, i shet si gjën më të madhe në botë. Kjo është, këtu është sekreti tani. Edhe çdo më thon kjo, do të thon që ato janë dhe s'ka tjera. Nuk ke bër shumë, nuk e bër. E di kur do ta çosh ti këtë. Se ti dhe po po kalove këtë dhe po fitosh zgjedhjet. Ti e di kur mbaron ndërtesat e tërmetit për 8 vjet. Si nuk kam bërë shumë, si nuk kam. Po fitove, për 5 vjet i mbaron. Po si nuk kam. Sa sa është mandati, sa është? 4 vjet. Shumë, si nuk kam bërë. Po fitove. Ti po kalove këtë. Po s'ma thua mua, unë këtë po të kërkoj. Më thuaj sa ke bërë. S'ma thua. Ç'a themon shkëti?